produksion në televizion dhe gazetarve në kanalin 10 për cjell ekspertiz, për cjell komentim special dhe profesional dhe naturisht për të partur një referim shumë cilësor në kuadër të kësaj gare. Si hapje, si parit, unë po eftoj të më bashkangjitet komentatori i këtyre ndeshjeve, zoti Lorik Gashi, cili është gazetari sportit dhe i cili do tjetë bashkë me mua në këto momente fillestare, por do tjetë bashkë me juve në transmitimin. Ka qenë në gjithë kampionatin evropian nuk asil këtë emocion. Kësaj radhë do të më asistoj mua dhe do tjetë më afër juve për të asil komentimin direkt. Besoj pas kampionatit evropian, kjo një eksperiencë unike e veçantë edhe për ty, Lorik. Kushim falinderit shumë për ftesën, po pa dyshim që është eksperiencë e veçantë. Unë njëherë vetëm në karierën time si gazetare kam provu komentimin, ka qenë ndeshja ndoshta me rëndësi të madhe në historinë e futbollit kosovar, pasi që Ballkani u ndesh me Shkupin, kampionin Kosovës, me që rast edhe siguroj për herë të parë pjesëmarrjen në grupet e ligës e konferencës. Është një përvojë unike, sidomos duke marrë parasysh që në fush do të kemë personalitete të ndryshme, siç e thotë, nga politika, nga sporti, nga arti, e gjitha ta të jetës publike në Kosovë, pa dyshim, që për mua është knatësi dhe ndjerje veçantë jemi bashkë me juve në këtë. Dhe lezeti është që këshi komunikimin e ka shumë të mirë, që ambull Begimat Gjilat, Jan Golën, e gjithë të taj shumë. Dhe shpesojmë gjithë kështu të shkaj edhe gjatë ndeshës. Jo vetëm... Gjatë ndeshës ne presim kompeticion, të japim gola, ka mundësi edhe apritë në gola. Këtoj ekspertin e Politikov gjatë kësaj, gjatë këti edicioni, Blendi Memajt, më bashkëtë futbolisti. Faleminderit shumë që jemi neve edhe në këtë transmitim shumë të veçantë, emra të njohur të politikës, se ti a janë afër futbollit ose jo. Ç'a mendon ti? Unë mendoj se kohën në fundit kanë filluar me qenë më afër, për shkak se dihet se ndoshta i ka mungu kjo afërsia me sportin, mirë po kohën në fundit e kemi po se edhe politika është po fillon dhe po bashkohet me sportin, gjë që është një jashtëzakonisht pozitive, duke marrë parasysh që futbolli, përkatësisht sporti në përgjithësi, është ambasadori ndoshta ndërkryesorët në vendin tonë. Kështu që po e shohim një ngjarje, një eveniment jashtëzakonisht shumë të mirë dhe shumë të pritshëm ndoshta nga gjithë publiku. Jo të pritshëm në atë aspektin që dy partitë, pozitë dhe opozitë, do të ndeshin mes veti dhe do të kenë një raport miqësor, domethënë raporte miqësore. Mirë po, besoj se do të jetë një ndeshje interesante dhe i pret një ballafaqim interesant. Favorit. O, nuk e di, unë i poshë i takova para këtu në hyrje gjithë këta aktere cilët do t'jenë kryesorë sot, po i poshë një entuziazm prej dy palve. Prej dy palve. Mendoj që do t'jetë një gare ashpër, ashtu si që është në politikë, po, përshka këte i poshë një entuziazm të madhë, edhe protagonistët deklaruan se janë të përgatitur edhe në aspektin fizik, edhe psiqik, që të ballafaqohen me njëri tjetrin dhe të shfaqin më të mirën e tyre. Më intrigoi kjo ashpërsia e politikë bërjes edhe e lojës fush. Me ashpërsi do të ballafaqohen me një drejtësi edhe ato të rreptë. Këto Erdal Zasellës, bashkangjitës, eksperti, referi i kësaj ndeshje, dhe një vetëm i kësaj këti cikli Erdal, shumë rëndësi tjetër ashpëruen, dhe po të kështu, Panela Botrej.